Të rinjtë e forumit rinor të partisë demokratike e shkodur bashkë mjeshtër në Malle Mukadis Çanga vendosën t'i bëjë një vizitë surprizë në shtëpi artist 85 vjeçar Gjok Vata në 6 maj ditën e luleve. Zgjollëm së bashku me tri të trejat e forumit rinor, të ishim pranë familjes Vata, pranë Gjoks. Gjoka kryesisht të shikuj që në repertorin e ti kryesisht kanë kënë kante lullës majit e më rralë, kërkun më shumë se sa në shpinë e ti dhe në familje e ti nuk të e festoshim këtë fesën. Më pëlqenë shkrimet e tia, më pëlqenë shumë zani i ti, edhe kam dëshirë shumë të male me në gju. Ai është një hëra, edhe du me falendëru dhe Zojen, që ajo ka një merit shumë të male, ka shi një artisti, se familia është baza që një artist me ecë për para. Une kam përjetu dhe vetë, po spate mbështetjen edhe familjes, edhe i dedikohet shumë falenderime Zojës që e man afer Gjokën me dashuri edhe me mirësi. Gjoka është inteligent, një i mrekullueshëm. Ndërko artisti Vata ka një mesaj për bashkëqytetarët e tij dhe shqiptarët. Në kuptimin e thellë të kësaj çështje që po na mundon dashti, unë metem me atë idejnë teme se mundëna me kalu, mos me pas frikë kur gjatë tjetër përveç Zotit. Tradita e shkodranëve është një nërë traditat më të bukura në botë. Lullet janë simboli i të bukures e i të mires, e i gjelbrimit, e i dashnis, i shpresis. Lullja i ka mesajet vetë për gjithë ata që dinë mi a kuptu. Unë kisha me thonë se njerëzit sikur t'i kuptojnë drejt mesajet e lulleve edhe t'i interpretojnë ashtu si meritojnë ato mesaje, dhe t'ishin njerëz që dhe t'a meritojnë plëtsisht emni njeri. Edhepse në një situatë pandemie, nisma të rinjve të FRPD tregon se Shkodra vion të ruaj traditën e festës e lulleve.